Rikthehemi në program dhe flasim pak për gjuhën tonë shqipe. Jemi rikthyer disa herë këtij debati që gjithmonë na nxjerr një debat të ri, të radhës, sepse gjithnjë ka një element në të cilin ne ngecim edhe do të duhet të shtrojmë diskutim mbi këtë. Kemi kënaqësinë edhe privilegjin të kemi këtë mëngjes në studio shkrimtarin Primo Shtaku. Mirëmëngjes. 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 Shumë kënaqësi të kemi këtu, faleminderit. Faleminderit shumë. Një intervistë juaja e fundit ka hapur pak debat për këto çështje të gjuhës. Edhe madje shumë kush edhe u keq kuptua ose ndoshta nuk e kuptoi si duhet atë që ju donit të thonit me këtë punën e toskërishtes edhe gegnishtes, do them unë tani. Si qëndron kjo gjë dhe pse ka shumë debat kur flasim për gjuhën që në fakt duhet na bashkojë edhe ndonjëherë që dhon që na ndan. Kjo është një debat mbrana familjes. Dhe kjo që bëhet në mediat dhe në shtypin ose ndoshta edhe në tavolina është një diskurs. Edhe midis debatit dhe diskursit ka një henek të madh. Kur them diskurs, do të thotë krahasimi i asaj i projektit me realizimin. Ajo që ishte për të bë dhe ajo që është bë. Dhe kur po themi ndryshimi midis këtyre dyjave është i tillë që nuk e justifikon as projektin, por as rezultatin, atëherë shoqënia, individët, intelektualët, letrarët dhe në fund gjuhëtarët, në kuptimin e më të guximshëm të fundit gjuhëtarët, angazhohen në këtë problem. Mirë po, një ndër fatkesit e mëdha është se ky problem ka rënë në dorën e gjuhëtarëve, të cilët nuk e përfshin problemin e gjuhës si njëri nga fenomenet sociale më komplekse. Dhe ata e shohin gjuhën si zanore, bashkëngëllore, rasa imrore, maresa prapashteza, pra gjuhën si formë dhe jo gjuhën si përmajtje. Ja, për shembull, unë po ju them që tek Bibla, që është një libër i shenjtë dhe shumë i vjetër, flitet se gjuhët i krijoi Zoti. Unë jam këtu për me tregu se kush i krijoi e kush si krijoi, kjo është i problem krejt tjetër. Po unë do të them pra se edhe në librat më të rëndësishëm, më themelor të njerëzimit, gjuha nuk ka qenë një problem kaq formal dhe kaq i cektë. Ai ka qenë një problem dhe kur të vjetërit i japin diçka e një karakter hynor, radhë parë do të thotë se ka një karakter shumë kompleks. Për ta i paspjegueshëm, kurse për kohën tonë një problem që kërkon shumë thellime. Mirë po, kjo standardi, a ju nënshtru një thellimi? A i paraprin ato studimet nevojshme? A mori a i kohën që i duhet një procesi? Nuk e mori. Asë kohën e vetë, asë nuk i paraprin studimet, por në një ditë bukur, shtetit shqiptarë të diktaturës që vunte për tema dite, ju më shpenja dhe hajde se përbëjmë edhe gjuhën letrare. Në fakt, fiks këtu, kur flasim për gjuhë letrare, ju përmëndu gjuhëtarët pak më parë, edhe e thatë që ka rënë në duart e tyre. Në duart e kujt duhet të bjerë realisht? Se ne kur themi gjuhë letrare, i bje që ta vendosë letërsia këtë gjë. Një gjë, pa tjetër që këtë punë e vendosin shkrimtarët, gjuhën. Ata i përzgjedhin fjallët, ata hapin gjepa, kryojnë hapsinat më dha mërna arealit gjuhësor, dhe nuk pysin fare nëse kjo fjallu vjen nga Tropoja apo nga Konispoli, por e hedhin atë, e aktivizojnë atë mërna një vepre, dhe ajo fjallë meher hyn dhe mretnon, pra ka frën.
Kurse ky standardi ynë, për qëllimet të cilat, mase nuk kemi kohë të i përsërisim këtu, se janë thanë dhe stërthanë, edhe akademitë tona e kanë drejtu strategjinë e tyne të lodhja e shkrimtarve dhe e njerëzve që i mënojnë, do lodhen edhe do pushojnë. A vëtën? Kjo është historia. Kjo është filozofia. Për jo argumentologia. Qa kanë për me në thonë ata? Dhe unë e shohë se akademizmi shqiptar mi gjuhën e ka fut i ditë e veta në një ngrimje të thellë, frizë, 60 gradë, minus, dhe nuk i lëviz i ditë e tja. Kjo është fatkesia e tyne, nuk është fatkesia e letërsisë, sepse letërsia ka forca kapilare, ka që të mëdha, sa e qënë atë mbështjelljen e saj, sa do e fort që tjetë. Jo i keni parë në për trotuare, pëmët, rajt e tyne si e kanë quë trotuarin, nuk e kanë quë për i herë. Nga i milimetr njavë mund të kënë quë, edhe e kanë quë, adin? Dhe nuk është ma ajë trotuari i drejtë, po është trotuari që je ti që jesë, plakat që ti shkel, edhe pema që jeton bashkë me ty dhe metet aty. Pra, ne gjuhës tonë, ne duhet pejzajin. Dhe pejzajin, ajo e ka... Po, pra, a janë të dyja pjesë e pejzajin, dhe tos kërishtja dhe gëgnishtja? Se ne bëjmë një luft për këtë dhe nuk po përpichemi që ti të pak të ti shërbim të dyjave, pëse duhet i ndajmë? Ose këtë duhet mbajmë? Shiko, i ndanë aj që cakton hierarkitë. Pra, kongresi është aji që ka kryu përqamjen e madhe, sepse psikosinteza shqiptare dhe të gjitha arjetet e mëla të kombit shqiptar kanë nëllë kur këto dy fiset mëla, po themini, këto dy hemisferat mëla kanë bashkëpunu një në me tjetën. Dhe kulmi i këti bashkëpunimi që nuk do të përsëritet më kur është pavarësia dhe kryimi shteti shqiptar. Në të kohë, manimen, se kemi pas një Luis Gurakuq edhe një Ismail Qemal, ose një Ismail Qemal dhe një Frok Kaqor, të cilët kanë qenë, si të themi, përfaqësues të këtyre dy lobeve të mëdha etnokulturore që quhen Gegni dhe Toskli. Pra, jo vetëm që ata janë marrë vesh, por kanë arritë me bënë shumë më tepër se socializmi, që kishte gjithë një ekspresion të vetëm, se socializmi maroj. Socializmi ra si gardhë i kalbun mërëna një natër, bapë edhe elshur. I pari i socializmit, shefi i ati shtetit, tha ne kemi dështu. Po nuk e tha se ku kishte dështu, sepse nuk u morë veshta kishte dështu që kishte vra njërë skotë, apo kishte dështu se kishte përjashtu gegnishtën kotë, apo kishte dështu sepse kishte pështjelu problemin e pronës. Pra, aj nuk e tha, e mori me vete, dhe atyne që ju intereson të kjo pun, e lan atë pun bile anatemun. Paten fjallë të kësia për ta. Jo sa është për fjallë të mira, Ramizalia, po në fundit, aj o dëtëru të thoshte ne kemi dështu. Ta është i demokracia, ajo që është, sa do e brisht, sa do e pakt, sa do fluktuante, ajo vjen dhe i rishikon. A kuptan? Vjen e i rishikon. A ka rishikuar? Ajo i rishikon i herë ritmet e zhvillimit. Dhe i përshpejton ritmet e zhvillimit. Nuk e di, a në kohet drejt, a në kohet pa drejt, a duheshin nërtu, a nuk duheshin nërtu. Por unë po them, që po t'i krasojmë nërtesat e socializmit me nërtesat e kësaj periodës tjetër, a kuptan, ata duken si kaqorra pulash, si koteca, a kuptan? E jo për njerës, që ta themi. Pra, jetojmë në një kohë kritike, në një kohë kur ne mund t'i bëjmë kritikat. Dhe standardi është i nënshtrum ndaj kritikës, sepse projekti ti
qa u tha, epistema e ti, si themi filozofia mi cilin unë nërtuaj, nuk i përgjigjet rezultatit. Mrapa. A kupton? Pse? E para herë e punës, ky standard e izoloj dhe e anulloj, e abrogoj gegnishtin, sepse donte që e gjithë vlaga të shkonte të kjo sajes e re. Dhe e la këtë pa jetë, pa zhvillim. Nuk ka ma asë një zhvillim, nuk ka ma asë një, po thuj se asë një, studim për dialektin ose për kojnen, po themi, sa jo gjuhë letrare. Në gjykimin tuaj, çfarë duhet ndodhë me të skrimin? Në gjykimin tim duhet ndodh shkrimja e mendimeve. Pra, gjuhëtarët, intelektualët, njerëzit mendues, duhet t'i shkrinë idejët e tyre dhe t'i marrin të lëngta, sepse në një kohë caktuar ata duan rishiku. Dhe unë nuk jam për kongrese, nuk jam për mledhje më, unë jam për një rilançim të gjuhës shqipe. Fjala rilançim i gjuhës shqipe si produkt kulturet, si produkt kulturet, është ajo që i shqetëson më tepër, sepse ata kujtojnë se rilançimi i gjuhës shqipe do t'jetë përmysja e kësaj ose asaj. Rilançimi i gjuhës shqipe është përafrimi natyral, organik, pa nërmjec, me nërmjecin e kohës që i lejon proceset të përmarohen, i këtyne dy kojneve të mba, të cilat nuk kanë dhanë pak për kulturën shqipe. Po pse nuk ndodhë kjo, se të këpëtja parpra në fillim të intervjisës thatë që mund kemi ide, projekte, po janë shumë largë realizimit. Pra, më thënë, ideja, projekti mund të jetë shumë i mirë, po problemin e kemi tek realizimi. A është kjo një pengesë ndoshta, mund të ketë shumë ide, mund të ketë shumë opinioni që hidhen për të parë, për të rishikuar pak të çështjen e gjuhës shqipe, ndoshta realizimi... Kjo do rishiku, për mënimin tim, kjo do rishiku rrejësisht. Sepse është gabim. Është komplet gabim. Dhe ka pas stampen e një hegemonie të jugorëve, shqiptarëve jugorë, që ban luften ose dolen fitimtar në luften e dytë botënore, po lufta dytë botënore ka maru në 25-en, lufta ftoft maru në 19-en, dhe më thonë, është zbe edhe ajo frym e fitimtarëve, sepse kombi shqiptar në 90-en ka fitu shumë. Dhe në fakt ka fitu mi fitimtartë. A e konsideroni një liri të përdorimit të gjuhës edhe kur një shkrimtar, si ju, edhe si kolegët tuaj, shkruan në dialektin që do? Shko, unë nuk shkruin dialekt. Kjo jo për ju, për të ju ashtu, unë nuk shkruin dialekt. Unë shkruin në gegnishtën letrare që është një kojne, që ka kolosa mërën, që si ka në ardhë më Shqipës. Pra dhe këpër kufizimi, le themi që është bërë gjithmonë për të dyja, është gabuar. Cili? Që është dialekt. Nëjse, po pra, vetë fjala dialekt ka mërëna vetës një qëndrim për buzës dhe për ketsus, po deshte gjithmonë minimalizus. Nuk ka dialekte në Shqipëni, ka nën dialekte. Toskënishtja dhe gegnishtja janë dy rrymat të mëdha, si drini madhe dhe drini zi që bashkohen në një. Por ne nuk kemi më rritë në kukës e ne. Dhe në kukës do më thonë atje ku bashkohen. Pse? Sepse procesi i bashkimit, i konvergjensës këtyne dy rrymave të mëdha të gjuhës dhe të ekspresionit organik Shqipë, nuk nëllë me kongres dhe nuk bëhet me urdhën dhe me dekret. Me dëvërtet që shteti ka detyr ose mërë pjesë në realizimin e anës materiale dhe financiare. Por mendimi akademik është ai që ja propozon shtetit. Atëherë ne kemi
tre stade. Stadi i lexuesit, i konsumatorit të artit të fjalës, kemi akademin dhe kemi shtetin. Deri tashti, gjegnishtja ndodhet në restart, ndodhet në ekspansion. Pra, po e merë vetën, sepse ka kriju profile shkriptash, ka kriju një gamë të pasun me gjini në në gjini, është përhap në gjithë arealin, sepse unë njof edhe njerëz me origjinë nga jugu që kanë dëshirë me shkru. Po, me shkru gjikni. Pra e provojnë këtë punë dhe nuk kanë asë një pengesë. Ordo. Pse kanë vështirë që ti kuptojnë këto shkrimtarë, që sigurisht ka një pasuria të brënda, ka një gjuhë e cila është për të vlerësuar gjitha me ratë, por në nuk e kuptojnë dotë. Ose të vejgjlit, ose fëmijët, nuk arrin do të ta kuptojnë këtë gjë. Si që ne të rriturit nuk kuptojnë me njëri tjetërin, kur vim nga zona dhe nga vëndet ndryshme. Që ku qalojmë neve që? Nuk flasim ne korekt, apo? Shiko, unë nuk e shofë se ne nuk kuptojnë. Me thanë dërëdhe, nuk e shofë se nuk kuptojnë. Do kisha shumë dëshirë që ishte kjo. Se do kisha një mendim tjetër. Ne kuptohemi shumë mirë, por ne nuk pranohemi shumë mirë. Êshtë problemi i pranimit, nuk është problemi i kuptimit. Dhe këto 50 vjetë që kanë kalu qysh në 72-shi, i kanë kryu inteligencës, po themi ne, me origin nga jugu Shqipërisë, i kanë kryu një avantaj, po themi, moral mi pjesën tjetër dhe në qofë se ti nuk flet atë, atër ti je malok, je qeqen, je shpelaren, janë në tjetër. Shiko, fillaj me ofendime. Për të nëzirë edhe për cilë dhe njëherën pa atë faktin që gjua jonë gjithësësi është një pasuri, me lejën tuaj, unë do të kisha knajsin edhe privilegjin të ledzoja një prej poezive tuaj e që e kam këtu. Nëse mundëm... Po, lehen, unë i kam votuat asantë mjetë. Së që lehen e kam gjitha. Êshtë ajo që thonë gjitha artistet, që po e botova nuk është më imja. Po, sinqerisht që nuk është ashtu. Kjo poezi titullohet Dyshi. Isha i marë kur besoja se dashunia vjen. Jo, dashunia ik gjithmonë. Dashunia s'ka fëtyrë. Ka vetëm shpinën. Ajo jeton në shtjerë gjithëherë. Jeton në zgripë ndo njëherë, si jeta. Jeta e vogël, që zgjatë. Kjo jetë e vogël e bame prej në dysh. Dhe prej gjithë dyve tjerë që janë. Dyshi. Numri maj madhe botës. I pa matë. Botë e futu në gjoksë. Botë që shtjerët. Botë që rinë në zgripë. Botë që zgjatë. Prandej isha i marë kur besoja se dashunia ikë. Jo, dashunia vjen. Kthehet e vjen prapë. Ndoshtë. Ishte primu shlako, ka që të themun. Komplimenta, është një nërë interpretimet ma të sakta që i ka nëllë kësaj poezijet. Falemendirë, ishte knajsi edhe privilegj. Është një nga knajsit më të më dhaj që realisht marë kur kërësitoj diçka. Edhe më duhet kohë të dalë nga kjo gjendja. Shumë falemendirë. Unë nuk flasë fare, se e shioj dërë në fund, po... Shumë falemendirë për gjithë emocionet edhe ju presim sërish në studio. Më ndoshta më shumë për poezie dhe më shumë për lavde dhe për gjyrat bukra në lidhje me gjuhën tonë. Falemendirë shumë. Ishte shumë edhe për mua ishte knajsi. Ne shkëputemi dhe rikthejmë pas pak me tëftorin tonë Travës.